Mirdita dhe mirë se ju gjejnë në shtëpi tuaja të dashur miq të emisionit Familja Ime. Faleminderit shumë që çdo të shtunë të djegeni pranë emisionit ton. Sot do të flasim për rëndësinë e qumshtit të gjirit të nanës, për gjidhënjen, një proces dhe një ndjenjë përveç që është një emocion shumë i madh, është edhe një fëmijë shumë i shëndetshëm dhe një nën shumë e shëndetshme në të njëjtën kohë nëse ai fëmijë rritet me qumsh gjiri. Për të folur për rëndësinë e qumshtit të gjirit kemi ndëgjuar gjatë gjithë javës aktivitete të shumta në kryeqytet dhe në vendin tonë të organizuara edhe nga Ministria e Shëndetësisë, UNICEF dhe shumë organizata tjera të cilat kanë dhënë një rëndësi të veçantë Gjidhënjes. Po për të folur në studion tonë sot e ftuar ka Agron Gashi nga UNICEF-i, Rina Demiri nga Lidhja për Gjidhënjen për Krahim, nënat është një rrjet social në Facebook, i cili ka bërë shumë bujë të madhe, sidomos në ndihmë të nënave, ku nënat e kanë gjetur veten dhe kanë vazhduar fuqishëm të kenë vetbesim dhe të vazhdojnë të ushqejnë foshnjat e tyre me qumsh gjiri, si dhe Minavere Hoxha, koordinatore e iniciativës Institucionet Mike të Foshnjës, neonatologe në Prishtinë dhe një përkrahase e madhe e qumshtit të gjirit. Padyshim nuk mungojnë materiale që përgatisin Agnesa Demaj dhe Majlinda Lapashtica. Por fillimisht e ndjekim rubrikën libër nga Libraria Dukagjini. Këtë javë, për emisionin Familja Ime, kemi zgjedhur një libër i cili ka të bëjë me të ushqyerit e fëmijëve në mënyrë të shëndetshme. Libri titullohet Si t'i ushqejmë fëmijët në mënyrë të shëndetshme, nga autorja Anita Ben, e cila edhe bashkëpunon me një numër të madh revistash rreth shkrimit të artikujve të ndryshëm, të cilat kanë të bëjnë me të ushqyerit e shëndetshëm të fëmijëve. Ky libër përmban këshilla për ushqyerjen sa më të shëndetshme të fëmijëve, por njëkohësisht ka edhe këshilla për trajtimin e fëmijëve të cilët janë mbi peshë. Është shumë e rëndësishme se si ushqehemi sot, sidomos për fëmijët të cilët janë gjatë procesit të rritjes së tyre dhe ka shumë rëndësi se çfarë përmbajnë shujtat ose vaktet e tyre. Ky libër përmban shumë receta, këshilla, si dhe sugjerime për prindërit, të cilët do t'i përgatisin këto ushqime të shëndetshme për fëmijët e tyre, si dhe cilat janë pemët, perimet apo edhe gjërat të cilët do t'i konsumojnë ata që të kenë një imunitet sa më të shëndetshëm dhe të fortë. Ata që konsumojnë ushqime të shëndetshme janë më të zgjuar, më energjik dhe janë më të përqendruar në mësime. Gjithashtu, ata preken më pak nga sëmundjet, që do të thotë se vlera e imunitetit të tyre rritet. Të përdorësh ushqime të shëndetshme s'do të thotë të kesh vakte të mërzitshme të ushqimit. Ka shumë mënyra për të shndruar këto vakte në një lloj argëtimi të ushqyerit të fëmijëve, e që në këtë libër mund të gjejnë shumë lloje dhe metoda të kthyerit të ushqimit në argëtim, por përveç këtyre ka edhe shumë receta, sugjerime dhe këshilla, siç edhe i tham më herët, të cilat ju ndihmojnë shumë prindërve për të ushqyer fëmijët sa më shëndetshëm dhe më mirë. Ndërsa këtë libër e gjeni në Librarinë Dukagjini. E kemi ndjekur bashkë rubrikën e librit nga Libraria Dukagjini, ndërsa jemi rikthyer për të folur për temën që e paralajmërova. Gjatë gjithë javës, çdo ditë që lam pas, kemi pas aktivitete të shumta të organizuara rreth javës së Gjidhënjes, mirë po ato më kryesore që jemi munduar edhe ne t'i kapim bashkë me Majlindën edhe kameramanin ton, mirë po për me fol përgjithësi për rëndësinë e Gjidhënjes, për fitimet e nanës edhe të fëmijët, e shumë çka rreth rëndësisë së Gjidhënjes, sot të ftuarit e mi do të ndajmë bashkë me ne shumë informata dhe këshilla. Mirë se erdhët. Faleminderit për kohën që keni gjetë me ardhur në emisionin tonë. Po filloj me juve, doktoresha Minavere, sepse ju jeni prej momentit kur fillon një jetë e re, aty jeni afër bebeve dhe ju jeni një ndër motivet kryesore që një nanë ose një bebe të përfitojë nga Gjidhënja. Jeni ajo që i shtyni nanat të insistojnë që bebat të ushqejnë me qumsh gjiri. A ka ndryshuar, a kemi përmirësime, a ka më shumë nana që dëshirojnë të ushqejnë fëmijët me Gjidhënje? Po, është rrit vëdësimi edhe është rrit interesimi i nanave, sidomos atyre intelektuale që foshnjët e tyre t'i ushqejnë me qumsh gjiri. Unë i takoj edhe gjeneratës më të vjetër, kur ndoshta nënat tona neve na kanë ushqyer me gjë mirë, por në kohën tonë ka qenë si modë, si trend, si kudo në botë, edhe këto në Kosovë filluan foshnjët që të ushqejnë me qumsh të formulës, duke menduar se janë të një cilësie më të mirë apo të një vlerë më të lartë.
Studimet kanë treguar edhe përvoja dhe që gjithçka qumshti i gjirit është i pazavendësueshëm. Domethënë nuk ka materi tjetër e cila as i afrohet bile për ka kvaliteti dhe përbërësi që ajo i posedon. Në kohën kur unë kam filluar punën dikun vitin 81, foshnjët kanë qenë të ndarë nga nënat e tyre. Ato janë ushqyer me shishe, janë ofruar te nanat në repart çdo 3 orë, i është dhënë ujë me sheqer, kështu që ato kanë qenë praktika të gabuara. Me njëherë pas kthimit, pas luftës në institucionet tona, me iniciativën e UNICEF-it dhe OBSH-s, filluam me trajnimet lidhur me përkrahjen e nënës për të ushqyerit me gji edhe me ndrimin e praktikave. Stafi ka qenë tepër i motivuar që t'i merr këto praktika të mira dhe kemi filluar vërtet ashtu si që tha edhe ti Saranda aty ku fillon jeta. Në maternitete mund të nënët të marrin shumë këshillime lidhur me të mirat e të ushqyerit me gji edhe mund të fillojnë praktikimin edhe vetëdijsimin e tyre nga punëtorët shëndetësor. Është shumë e rëndësishme që posa të lindë foshnjat vendoset në kontakt lëkur me nënën, vendosja në kontakt lëkur ka shumë beneficione, sikur për nënën, ashtu edhe për foshnjën. E para bëhet mbrojtja termale adekuate, e dyta nënës i mundohet që ta realizojë një kontakt mirë, një lidhje emocionale, cila është e papërshkrueshme dhe nuk mund të gjendet fjalë sa është e rëndësishme. Pastaj i jepet mundësia që të realizohet një të ushqyer me gji, pra foshnjat vendoset në gji në orën e parë pas lindjes, që është rekomandimi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Edhe studimet kanë treguar se foshnjat cilat ushqehen me gji në orën e parë pas lindjes kanë shumë shansa që të ushqehen edhe ma tutje me gji, pra nëna do të ketë sukses për gjidhënje ma tepër. Ekzistojnë disa mënyra të respektimit të zinxhirit të ngrohtë, pra bëhet mbrojtja termale, me vendosjen e kontaktit lëkur, realizohet gjidhënia e parë, bashkë me nanën foshnjat transferohet me karrocë deri në repart, i mundësohet rumingimi që shquejmë në nana, bashkë me foshnjën që ndronë të njëjtën dhomë, ushqihet sa herë të doj nga gjiri, nuk ka nevojë që të vendosen orare fikse, sepse ajo thith, natën, ditën, sa herë ajo kur ndihet e uritur. Pastaj edhe gjatë lëshimit nga spitali nanës i jepen instruksione si do të vazhdohet vetëm me të ushqyer ekskluziv me gji për 6 muajt e parë të jetës. UNICEF-i si çdo vit edhe këtë vit ka bërë një punë shumë të madhe në këtë dedikim, duke përkrahur nënat gjidhanse dhe duke motivuar nënat e reja që të jenë nënat gjidhanse dhe të ushqejnë fëmijët e tyre me qumëshgjiri. Keni pas shumë aktivitete të shumta të cilat me të vërtet kanë qenë një punë e mrekullueshme. Të ndajnë disa ndoshta me shikuesit për ata që s'kan mujt me na ndjek gjatë javës. Saranda, fillimisht dëshirojmë ju falenderu për ftesën. Është një mundësi për me përcjell mesazhe se faktikisht UNICEF-i në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë po edhe me institucionet e tjera gjatë tërë vitit organizon aktivitete të ndryshme që kanë për qëllim përmirësimin e praktikave të mira, sikurse është për shembull vaksinimi, të ushqyerit me qumëshgjirit, apo praktika të tjera të cilat kanë për qëllim zhvillimin sa më të mirë të fëmijës. Në kuadër të javës për të ushqyerit me qumëshgjiri, UNICEF-i ka përkrahur Ministrinë e Shëndetësisë së bashku edhe me shumë organizata të tjera, të cilat do të mundohen të numëroj duke filluar nga Save the Children, pastaj është asociacioni për shëndetin për nëna dhe fëmijë, shoqata mamive të Kosovës, pastaj është edhe grupi apo rrjetet sociale të nënave, organizata të ndryshme të cilat posta e Kosovës, të cilat kemi organizu aktivitete të ndryshme. Aktiviteti kryesor, kisha dashur me përmend, ka të bëjë me fotoekspozitën, e cila është realizuar dhe ka qenë iniciativë e fotografit Arben Llapashtica. Qëllimi i kësaj është që përmes artit të përcjellim mesazhe dhe të sensibilizojmë, të promovojmë, të mbrojmë të ushqyerit me qumështëgjirit, me përcmarrjen edhe të prindërve, që gjatë kësaj fotoekspozite të përcjellet apo të praktikohet edhe të ushqyerit me qumështëgjirit, me pjesëmarrjen e zyrtarëve të ndryshëm të Ministrisë së Shëndetësisë, po edhe të institucioneve të tjera. Aktiviteti i dytë kryesor ka të bëjë me vizitën në maternitet, të cilën ne e praktikojmë çdo vit në rotacion në vende të ndryshme si një
për kraje, për vetë punëtor shëndetësor, të se të bëjë një punë jashtëzakonisht të mirë, një punë të madhe dhe në këtë mënyrë për të inkurajuar ata që të përcjellin mesazhet tek nënat, por në të njëjtën kohë të përkrajmë edhe nënat të i ushqejnë fëmijët e tyre me qumësht të gjirit. Aktiviteti tjetër i cili konsiderohet më kryesor gjatë kësaj, duke mos i anashkaluar aktivitetet të ndryshme që kanë bëjnë me sesionet edukative shëndetësore, të cilat zbatohen nga vullnetarët e kryqit kuq të Kosovës, pastaj përmes videoklipit i cili emitohet në media, pastaj përmes sesioneve edukative në institucione shëndetësore që bën nga vetë profesionistë shëndetësor, komunikata për shtyp dhe aktivitetet tjera ka të bëjë me publikimin e pullës postare, e cila ka për temë promovimin dhe mbrojtjen e të ushqyrit me qumësht të gjirit, dhe kjo pullë postare është përkrahur dhe apo shtypur nga posta e Kosovës. Unë sinqerisht ju përgëzoj për çdo iniciativë që keni marrë për gjatë kësaj jave, po për përgëzim janë edhe rina së bashku me fitesën edhe të gjitha nanat që janë pothuajse nëse zgaboj për 5 vite aktive në rrjetet sociale. Besojmë unë si nanë e kom gjetë veten edhe kom gjetë shumë përkraje për juve. Ju bëni në atë grupin lidhja për Gjidhënjen për krajim nënat. Është në Facebook gjitha ato të cilat nuk janë ende pjesë e këtij grupi mund të bëhen. Është diçka që ndodh një mrekulli, aty është një bashkëbisedim i mirë që edhe ju edhe fitesa ndani me të gjitha nanat. Faleminderit shumë Saranda për komplimentin. M'ju thonë të drejtën, asnjëherë nuk e kam menduar se do të bësha pjesë e një grupi të tillë të nanave, aq më pak ta promovoja domethënë Gjidhënjen dhe ta administronim së bashku me kolegët e mia një grup të nanave, i cili grup ka synimin e edukimit online, edukimit përmes internetit të nanave të reja për temën e Gjidhënjes dhe rëndësinë e Gjidhënjes. E kemi quajtur lidhja për Gjidhënjen për krajim nënat, duke u nisur nga thënia se nëse një nanë dhe një bebe dështon në Gjidhënje, atëherë nuk dështon vetëm një nanë dhe një bebe, por dështon e gjithë shoqëria e cila nuk e ka përkra atë nanë dhe atë bebe. Për këtë arsye, ne falenderojmë shumë dhe UNICEF-in dhe Ministrinë e cila na ka përfshi në aktivitetet të cilat do të zhvillohen në javën e Gjidhënjes, të cilat janë zhvilluar. Dhe në këtë mënyrë kemi bërë një trekanç dhe jemi mundu që sa më shumë t'i përkrojmë nënat që të arrijnë një Gjidhënje të suksesshme. Për 5 vite radha si sa është aktive ky grup, a keni vretur një rritje të numrit të nanave të cilat po përkrahin Gjidhënjen, a ka një ndryshim pozitiv që mund keni ndikuar edhe ju? Po, me të vërtetë është e pabesueshme, mirë po qasja me cilën ju kemi fol nanave ka arrit me sjell ndryshime. Grupi përmban 6.000 antar, numër i cili nuk është i vogël. Normalisht jo gjithë antarët janë aktiv, mirë po shumica antarëve lexojnë këshillat të cilat ne i shkruajmë në grup. Ne kemi arritur të vrejmë ndryshime kur kemi pa një nanë e cila para 2 muajve ka lind dhe ka shkru dilemat e saja. Pas 2 muajve, nana jep këshilla shumë adekuate, shumë të mira, domethënë nanës tjetër për Gjidhënje. Kjo është lidhja, do të thotë, cilën e kemi kriju nanë me nanë, edhe edukimi i cili ka si pasojë e këshillave adekuate, mirë po dhe qasjes pozitive, cilën e kemi kriju me këshilla, domethënë, dhe fjalë sa më të leta, sa më të mira për nana, sa më inkurajuese dhe motivuese. Doktor Shamnever, përveç bebes që përfiton nga Gjidhënja, përfiton shumë edhe nana. Ndoshta është mirë mja u përmend disa të mira, disa përfitime pozitive që bëhen prej Gjidhënjes. Përveç bebes, përfiton edhe nëna edhe gjithë familja dhe gjithë shoqëria. Nëna që në start, në qoftë se e vendos foshnjë në gjinore, në parë pas lindjes, prodhohet hormoni oksitocin, i cili ndikon në ndalimin e gjakderdhjes, pra ndikon në të kurrjen e uterusit më shpejt. Pra nanat që ushqejnë me gji kanë më pak gjakderdhje, më pak kanë gjasa me rënën e mi. Mitra involvohet apo kthehet në madhësinë e duhur më shpejt, edhe gjatë ushqyrjes me gji, gradualisht nanat vinë në peshën paraprake dhe në peshën ideale. Do të thotë ushqyrit me gji ndihmon nanën që ta kthej peshën para se të ishte shtatzan. Studimet kanë treguar se nanat cilat ushqejnë me gji kanë shumë më pak gjasa që cmurën nga kanceri i gjirit dhe kanceri i ovareve dhe kanceret në përgjithësi.
Nana që ushqenë me gjithë shumë a pak kanë gjasa me qenë obeze. Njësoj edhe foshnjët në moshën e rritur shumë a pak kanë gjasa me qenë obeze. Ka shumë të mira tjera, mandej familja do të përfitoj shumë a tepër. Është për llogaritur se në qoftë se një foshnjë ushqet me qumsht formulës të paktën rreth 1.000 euro familjes i kushton vlerja e qumshtit. Pastaj rreziqet e tjera rreth përgatitjes, uji, ngrohja, vlimi, janë gjanat cilat marrin kohë, cilat rrezikojnë, ndodh ndonjëherë që t'jetë i kontaminuar vetë qumshti, ndonjëherë uji t'jetë i kontaminuar, kështu që ka rreziqe shtesë. Foshnjët do të thotë parat cilat familja kishte i shpenzon për të blerë qumshtin artificiale, apo çfarë do lloj qumshti, ushqet e tër familja, edhe nana ushqet mirë, edhe nana e ushqen vetveten edhe ushqen të voglin e saj. Edhe është një emocion, është një ndjenje veçantë, se nana e ka foshnjën afër vetes, i gjen kohë pak vetës që të pushoj, ndalon duke i kryer aktivitetet e ditës se ka nevojë gjithmonë, ka në mendje të voglin e saj. Tash dalin pak të mirat e qumshtit të gjirit. Pra qumshti i gjirit, qumshti i nanës apo haman është specifik për llojin, pra specie specifik. Qumshti i lopës është qumsht për viqa, ndërsa qumshti i nanës është qumsht për të voglin e njerëzit. Përmban faktorët edhe përbërësit apo nutrientët perfekt, ideal, cilët vetë Zoti ka ditë me kriju për të voglin, me gjenerata edhe me shekuj, edhe prej se është formuar njeriu, është rritur me qumshtin e gjirit. Është materie gjallë, e cila ndron, do me thonë, ndron gjatë ditës dhe natës, ndron fillim të mëkimit apo në fillim të ushqimit dhe në fund të ushqimit, ndron të foshnjët që janë të lindura para terminit, cilësia e atij qumshti është e përshtatun për foshnjën e lindur para terminit. Pra është materie gjallë, dikush e ka quajtur edhe gjaku i bardhë. Për çdo ditë zbulohen substanca edhe materia në qumshtin e gjirit, cilat ma parë nuk i kemi ditur, do të thotë vlera është e pakrahasueshme me çfarëdo lloj qumshti tjetër. Prandaj, ne si punëtor shëndetësor jemi të obliguar që të promovojmë kado që sillemi, sikur në spitale, maternitete, në shoqëri, në ndeja, gjithmonë do të inkurajojmë, të promovojmë të ushqyerjet me gji. A mërë të me ndodhë që një nanës me pas gji për shkak se kemi ndëgju që shumica e nana thojnë kemi ndërprej gjithdojnë për shkak se më kam pas gji dhe foshnja jam kam betë hundë. Po, qështu, shpesh herë nanat frikohen, sidomos nanat e reja se nuk kanë mjaft shumë. Bashkur ato mendojnë se nuk kanë, foshnja e merr tër çka i nevojitet asaj. Qumshti prodhohet në ditët e para vetëm disa pika, pak është kolesterumi. Kolesterumi apo kullostra ndodhet në gjinjtë e nanës edhe para lindjes. Ajo ka një vlerë të lartë biologjike, nutritive, mbrojt nga infeksionet, është imunizuesi i parë. Pra kullostra i ka disa veti, cilat bojnë shpërlarjen e mekoniumit, do të thotë parandalojnë edhe zverdhjen e të posalindurit, ka vlera nutritive shumë të larta, ka vlera mbrojtëse të organizmit shumë të larta, ka proteina cilësisë shumë të lartë, ka qeliza të bardha dhe gjithçka është e nevojshme për ditët e para të jetës. E kolonizon zorrën me bakterie të mira që janë normale. Është shumë e rëndësishme që mos më ju dhon ushqime prelakteale quhen, do me thonë para se të vendoset foshnja në gji. Gjitha edhe njëherë nëse beba në ditë e para ushqet me qumsht formulës apo jepet ndonjë pije tjetër, që rregullohet flora mikrobike e zorrës që i vijnë ditë të tërë që të regenerohet dhe të kthehet në atë që ka qenë më parë. Do të thotë nanën duhet të inkurajuar se i mjafton qumsht. Ditë e para prodhohet pak qumsht, bebat të cilat lindin në termin kanë rezervat e veta, kështu që nuk ka ndonjë rrezik. Vetëm në qoftë se foshnja është nanës diabetike apo diçka ka rrezik që mund të bjerë hipoglikemi. Përndryshe i mjafton. Ditën tjetër, thithja stimulon prodhimin e qumshtit, prodhohet më tepër, ditë me radhë prodhohet më tepër qumsht. Pra qumshti ditëve të pare i mjafton. Shpesher nanat kanë probleme teknike me vendosjen gji. Punëtor shëndetësor janë ata cilët duhet t'i gjenden paranë derisa është në maternitet apo në spitale aty ku ka lindur nana, mirë po dhe shoqëria, familja, edhe kushdo që ka një uhuri duhet t'i ndihmojë nanat i përkrahjen. Është shumë e rëndësishme si ndjehet nana, si vendoset në pozitë rehatshme. Ajo duhet me qenë e rehatshme vetë përpara, vetë me gjithë pozitën mundet e shtrirrat, mundet me qenë e ulur. Foshnjën duhet ta vendosë në pozitë të drejtë, e tëra e kthyer ka vetvetja, thuse për qafon. Koka bjen po në shpinën e parakrahut, po, dhe beba do të jetë në një nivel me gjirin,
goja e saj jenë 4 shenjat pozicionimit, pra të rahatimit nanës dhe të bebes dhe 4 shenjat puthitjes. Pra goja duhet jetë e hapur sikur gojë e peshkut, buza e poshtme duhet jetë e përvjelur nga jashtë, mjekra e prek gjinin, duhet sa ma tepër e kafta e gjirit apo areola të futet brenda në gojën e saj. Gati sa 2/3 duhet futet në gojën e foshnjës, ma tepër duhet futet nga ana e poshtme, në mënyrë që të bëhet kapja e gjirit ashtu si duhet. Në qoftë se krijon atë presionin negativ, pastaj thithjet janë, është një shej që neve na tregon se beba po thith efektivisht, thith 2-3 herë, gëlltit, pushon, mandej vinë thithjet janë të fuqishme, edhe shohim se beba ndihet e kënaqur në fund. Ajo kur e mbaron, është ngopur. Kjo metoda që tregove vetëm po është edhe një pjesë ndihmon sidomos në evitimin e pëzmatimit të gjinjeve, se nëse beba nuk kusohet mirë në gjinj, atëherë mund me ndodhe edhe këto aksidentet e vogla të pëzmatimit, edhe këtu po dorëzohen anat. Aty kom problem, kom dhimbje dhe shkaku kryesor pra është plesaritja e thimthave, që shkon me një cirkullus viciozus, si themi ne. Në qoftë se beba vendoset në gjinj, beba në qoftë se thith vetëm thimthën apo majën e gjinit, do me thonë nuk thith gjinj, po thith majën e gjinit, thimthat lëndohen, ajo ndjen dhimbje, e largon beban. Edhe ka dhimbje, ajo është një ndjenjë, një emocion jo i këndshëm, edhe ajo edhe përton që ta vendosi herën tjetër në gjinj. Mandej gjiri mbushet, te mbushet. Tani vjen problemi tjetër. Po në qoftë se nuk zbrazet rregullisht, pastaj bllokohen duktuset edhe mund vjen deri te pezmatimi i gjirit. Ekzistojnë metoda ku punonjës shëndetësor, sidomos mamit dhe infermierë që punojnë në maternitete janë të trajnuara si duhet ta ndihmojnë anën për të liruar gjinjet e tyre. Po në qoftë se kem shenja të skuqjes apo të pezmatimit, duhet lajmërohet edhe mjeku dhe duhet t'ju përshkruhen antibiotik. Ekziston një mendim se në qoftë se gjiri është i pezmatuar apo është i ngurcuar, nuk duhet foshnja të vendoset në gjip. E kundërta është që duhet, përkundrazi, sado që ne mundohemi ta zbrazim me dorë apo me ndonjë metodë tjetër, nuk ke mundësi të ndihmojmë ashtu sikur beba që mundet me liru gjinin. Këto janë dilemat e ditëve të para që nana hiq dorë, në qoftë se edhe personeli nuk është pak kamgolës që me motivu, fillon mandej s'kam mjaft qumsh se beba përlat me gjinin, po largo prej gjinit, fillon me qumshtin e formulës, edhe gradualisht ekziston një mekanizëm tjetër që është një faktor, prodhot një faktor inhibitor i qumshtit, kur gjinjet janë të stërmbushur, edhe praktikisht qështu fillon edhe stopon prodhimi i qumshtit të ri, se gjiri duhet të funksionojë, duhet të zbrazet për të prodhuar qumshtin e ri. Kjo është mekanizmi edhe i prodhimit të qumshtit. Para se me vazhdu me rëndësinë e Gjidhënjes, po du me i pa fillimisht për shikuesit aktivitetet që i përmendja dhe agroni kanë qenë njësër, nështë kemi mujtë bashkë të gjitha nështë me i përcjell, po disa prej tyre në po. Ne kemi përcjell aktivitetet cilat e kanë bënë CEF me bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë nga data 1 tetor, domethënë ku edhe u shënua java e këtyre aktiviteteve, të cilat kishin për qëllim sensibilizimin e nënave në lidhje me Gjidhënjen. Ne kemi përcjell disa aktivitete të cilat të gjitha këto kanë qenë në mënyrë të motivohen në atë reja që foshnjët e tyre të ushqejnë me qumshtin më të mirë, qumshtin e gjirit, kështu që i shohim storjet. UNICEF dhe Ministria e Shëndetësisë edhe këtë vit kanë organizuar aktivitetet të shumta për të treguar rëndësinë e qumshtit të gjirit, duke shënuar kështu javën e Gjidhënjes. UNICEF-i këtë vit ka organizu një fotoekspozit me idenë originale të fotografit Arben Lapashtica, ku mbi 13 nëna janë pajtu e babalarve, sa janë pajtu që të jenë pjesë e fotoekspozitës. Fotoekspozita apo fotot janë realizu në vendet të ndryshme me mesazhin që Gjidhënja nuk është turp, përkundrazi Gjidhënja është një madhështi dhe duhet të shihet si e tillë. Vështirësi nuk kom pas që në lajmëru shumë nana, dhe me thanë vetë fakti që në lajmëru shumë nana është një farë lloj, nuk është
tabu që edhe në publik me zhvillu këtë proces natural që është aktuale shumë botë që është të promovu, kështu që edhe Kosova për ma mërmene që sa ku vrejt atmosferën është shumë një proces normal ku do të shofë me jabë gjithë mjë. E këtë aktivitet e ka përkrahur edhe kryetari komunës Zoti Shpenda Meti. Për neve është me rëndësi që të thyhen tabut, që nuk është tabu, nuk është kur farmare gjidhënja, në fakt është, si që përmen këtu, një gjë madhështore dhe të regon edhe lidhjen e nënës me fëmijën dhe mbron fëmijën dhe gjithat mira që i kemi nga gjidhënja në përgjithësi. Ne e përkrajmë shumë urdhëresën që është për të ndaluar promovimin e zavendësimit të qumshtit të nanës, sepse reklamimin, dhe me thonë tepër të madhë, që mos të tregohet si diçka që është më e shëndetshme se qumshti i nanës, dhe po ashtu kemi edhe disa masa që kemi marrë për pushimin e lehonis 3+3, na kemi investu shumë në pediatri, në QKMF, gjithmonë duke kujtuar se investimi në fëmijë apo investimi në shëndetin e fëmijëve është ndoshta investimi më i mirë që mund të bëhet. Gjidhënjes rëndësit e madhe i kushton edhe klinika e ginekologjisë, aty ku foshnjët fillojnë jetën. Punën tonë, rutinore, të përditshme që e krymë në sallat e lindjes, klinikën obstetrike e ginekologjike në Prishtinë, realizimi i gjidhënjes së parë të nënat të cilat nuk kanë probleme realizohet diku prej 30 deri në 40 minuta. Në orën e parë, çdo foshnjë është e ushqyer, pra e realizuar me gjiun e nënës. Arsye shumë e thjeshtë. Sa më shpejt që realizohet gjidhënja, benefitet janë shumë të mëdha si për nënën edhe për fëmijën. Atë linja është vetëm 5 muaj, e ushqej vetëm me qumshtin tem, do me thanë qumshtin e gjirit. Shpresoj që kom e vazhdu deri në 2 vite që ta ushqej, edhe ju kisha thonë gjitha nanav që mos ta marrin tabu gjidhënjen, sepse mendoj që është qumshti më i mirë dhe më i ëmbël në botë që mundet me ekzistu. Një tjetër aktivitet që shënoi javën e gjidhënjes ishte edhe shpërndarja e dhuratave për gratë të cilat sapo janë për nëna. Sot ne jemi në Ferizaj, në Spitali Rajonal të Ferizajit, ku me Ministrin e Shëndetësisë dhe Save the Children, UNICEF-i, kemi vizitu nana të cilat sapo kanë lind foshnjët e tyre, ku edhe mjekët shëndetësor po i bëjnë mundin, po i japin mundin më të madh, do të thotë që të promovojnë edhe gjidhënjen. Këto dhurata përshojnë një mesazh, janë përgatit nga ne në bashkëpunim, janë përgatit nga fëmijët e organizatës Down Syndrome, që i falenderoj nga këto, edhe ka një po them simbolik edhe një rëndësi veçantë që t'i përkrajmë nënat edhe të përqojmë një mesazh se sa e rëndësishëm është gjidhënja. Përveç këtyre aktiviteteve, këtë vit, edhe Post Telekomi Kosovës ka lancuar 10.000 pulla postare, pikërisht me këtë motiv, nëna gjidhënëse. Faleminderit shumë që po qëndroni ende me familja ime. Jemi duke folur për gjidhënjen dhe rëndësinë e gjidhënjes. Se përmend edhe unë, përmend edhe doktoresha që përfitimet janë të dyanshme, si nga nëna ashtu edhe nga foshnja. Sa më shumë që i ushqejmë fëmijët me qumësht gjiri, kemi aq më shumë një fëmijë të shëndetshëm në familje dhe po ashtu një shëndet të mirë për vete si nana. Doktor Agron, me që keni statistika të shumta dhe non-stop jeni në ulëmtim me sipër, si është gjendja momentale në Kosovë e nanave gjidhënëse me numër? A jemi Saranda, ne kemi përkra një studim të cilën e quaj MEX,
Në fakt, miksja është bërë në dy miksje. Një është bërë për tërë Kosovë dhe një është bërë vetëm për familjet e komuniteteve Roma Shkali Egjiptian. Miksja është batu nga Agjensioni Statistikave të Kosovës gjatë vitit 2013-2014 dhe si pas miksit, shkalla e të ushqyrit vetëm me qumsht të gjirit deri në 6 muaj është 20%. Që nuk është... E cila është ka përmirësime në krahasim me vitet e mëparshme, mirë po nuk është e kënaqshme në bazë të rekomandimeve të cilat janë nivelin global. Sa për ilustrim, në vitin 2001 ne kemi pas bërë edhe një studim i cili ka pas që po ashtu një mosër të madhe ka qenë për gjendje mikronutritive dhe si pas atij studimi shkalla të ushqyrit vetëm me qumsht të gjirit ka qenë 12% deri në moshën 6 muajshe. Dhe në bazë të kësaj, së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë është përcjellur edhe është përkrahur procesi i zhvillimit të ligjit, i cila ka për qëllim me promovu, me mbrojt të ushqyrit me qumsht të gjirit, është ligji i cili i ndalon edhe promovimin e zaventësuesve qumshtit të gjirit, por e i promovon e përkrah përmes mekanizmave të ndryshëm, duke filluar nga institucionet shëndetësore, siç e përmendi edhe doktori Shaminka, do të atu ku fillon jeta. Edhe pse ligji ekziston, edhe pse është investu në ndërtimin e kapaciteteve, në ndërtimin e praktikave, ende nuk jemi të kënaqur sepse vetëm gjysma e të posalindurve fillojnë me ushqim me qumsht të gjirit në vendin ku fillon jeta, në sallat e lindjes. Do thotë ne rekomandojmë që si brenda orës së parë pas lindjes i posalindurit të qëndroj bashkë me nanën në sallën e lindjes dhe atu të filloj procesi i të ushqyrit me qumsht të gjirit dhe të vazhdoj matutje. Për me pas procesin e suksesshëm të ushqyrit me qumsht të gjirit, do të me pas edhe përkrajen. Për këtë arsye, këtë proces po shumë më rëndësi involvimi edhe i politikbërzve, edhe i vendimarrësve, edhe i baballarëve, edhe familjes, edhe punëtorëve shëndetësor, në mënyrë që mesazhi i cili përcillet me qenë mesazh i bazuar në shkencë. Ne përkrajmë vetëm të ushqyrit me qumsht të gjirit deri në moshën 6 muajshe. Mbas moshës 6 muajse vazhdon me të ushqyrit me qumsht të gjirit, por duke i dhënë edhe ushqim shtesë të cilën përgatitet në familje. Në këtë aspekt është shumë e rëndësishme edhe involvimi i babës apo përkraja e babës, një që me inkuraju, me përkrah nënën sepse ajo që u thatë më herët, fillimisht për shkaqe të miteve, supozimeve, streseve, konsiderohet se mund me ndiku, po më edhe pyetjen që në bëni Majlinja, janë shumë raste të vogla të cilat munden me u adresu, po në përgjithësi rreth 98% të nanave munden me ushqy fëmijët me sukses. Po, me që keni bërë këtu e lumtime, a ka aty ndonjë pyetje gjatë statistikave kur i merrni pse nanat nuk vendosin, për shembull, t'i vendosin fëmijët e tyre në gji, ose a ka ndonjë arsye të veçantë? Ku është ngecja? Edhe në kuadër të kësaj, ne si UNICEF në bashku me partnerët e tjerë, i kemi përgatitur një plan të veprimit, e cila ka për qëllim me i promovu praktika sidomos për 1000 ditët e para të fëmijës. E njëra nga këto praktika të cilën ne jemi duke rekomanduar dhe të cilën jemi duke së bashku me instituciona promovu, është edhe të ushqyrit me qumsht të gjirit. Në kuadër të këtij plani, kemi para pa të bëjmë një analizë, një studim lidhur me njohurit, praktikat edhe shprehit, një që ta kuptojmë më mirë pse është duke ndodhur kjo. A është për shkak të mos informimit, për shkaqe të arsimit, për shkaqe të influencës nga të tjerët, për shkaqe të tjera të cilat neve kam në ndihmu pastaj me i përcjell. Mirë po, edhe njëre po e përsëris. Ekziston ligji i cili e mundson edhe e mbron të ushqyrit me qumsht të gjirit. Në institucionet shëndetësore duhet me fillu të ushqyrit me qumsht të gjirit. Ekzistojnë maternitetet të cilat i përmbushin standardet në kuadër të standardeve të cilat ne quajmë institucionet mike të foshnjës, dhe po ashtu kemi edhe grupe tash aktive të cilat përmes medjave sociale munden me përkrah një praktikë që bëhet edhe vende tjera, munden me përkrah nënat duke dhënë përvojat e tyre
në bazë, do thot, edhe në këtë mënyrë me vazhdu. Mirë po, këto informata o shumë rëndësi me qenë të bazume në shkencë, të janë informata të sakta. Përveç kësaj, nëse më dejoni vetëm shkurtimisht, në kuadër të kujdesit primar shëndetësor, ne si UNICEF, së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, edhe në institucionet lokale në 9 komuna, jemi duke përkrah zbatimin e programit të cilën e quajmë vizitat në shtëpi për nëna dhe fëmijë. Dhe gjatë këtyre vizitave punëtorët shëndetësor kanë arrit edhe kemi shumë tregime të cilat përmes përkrahjes, përmes analizës, përmes vlerësimit të shkaqeve të ndryshme kanë arrit me e rikthy të ushqyrit me qumësht të gjirit dhe në këtë mënyrë me vazhdu, do thot, edhe në aspektin e gjithë përshirës, do thot, të mirëqenies së fëmijës, po edhe në tër familjen. Rina, a ka raste kur një anë ka vendosur fillimisht të ka pasur luhatje na të vazhdoj me formula, po me qumëshgjiri dhe pastaj falë grupit ka vazhduar vetëm me qumëshgjiri? Po, Saranda, fatmirësisht mund të them se ka disa nga këto raste. Arsyet pse nana, do më thonë, fillimisht luhatët është, si që tha dhe doktor Agroni, mos informimi i duhur dhe influenca nga rrethi. Sidomos, na kemi vështirësi në qasje në informacionin e sakt dhe informacionet jo duhura rreth Gjidhënjes përhapën në shoqëri shumë më shpejt se informacionet e sakta. Kjo do më thonë është fatkeqësisht gjendja momentale. Nana mendon se nuk ka qumësht të mjaftueshëm në fillim dhe do më thonë e plotson bebën me qumësht formull. Çka ndodh pastaj? Mekanizmi i qumshtit është mekanizëm kërkes ofert. Është sikur ligji i ekonomisë, do të thotë, sa kërkon beba, aq prodhon nana. Mirë, po një qëllim i grupit ton është edhe forcimi i vetbesimit të grave. Nëse një grua ka vetbesim se ajo mund ta ushqen bebën e saj, atëherë ajo mund t'ja del. Po shkoj pak mbrapa dhe po kthehen atë rastet konkrete. Gjithë shoqëria beson se një grua mund ta mbaj bebën në bark për 9 muaj, ta ushqen, ta arrit dhe ta lind. Çka ndodh pastaj? Pse kur beba kur del në këtë botë, domethënë askush nuk i beson nanës se mund ta mëkoj me qumshtin e saj. Janë to dilema, domethënë, shumë të mëdha, qoftë edhe çështje feministe, mirë po grupi ka për qëllim që nanën ta edukoj në formën që ajo mund ta ushqej bebën e saj dhe t'i jap vetbesim. Kur nanën, domethënë kur nanës i kemi shkru, sepse gjithë komunikimi zhvillohet duke i shkru, kur nanës i kemi shkru dhe i kemi tregu se ajo është e aftë ta ushqej fëmijën e saj me qumëshgjiri, atëherë ajo sikur e ka marrë një forcë të brendshme edhe ka thënë që unë do t'ja dal. Në këtë formë nana ndihet e vlefshme, është edhe një përfitim shtesë. Përveç përfitimeve shëndetësore, është sa jo ndihet shumë e vlefshme dhe foshnja ushqihet në mënyrë të shëndetshme. Ka shumë raste, do të mundohemi si grup të organizohemi dhe t'i bëjmë edhe disa statistika tona të brendshme. Mirë po ka raste kur nanat kanë ardhur me fotografi pastaj, pas pengesave që kanë pas, këshillave që kanë marrë, kanë postu fotografi në grup ku na kanë tregu se po vazhdojnë me ushqy fëmin me gji, ose kanë ushqy ekskluzivisht 6 muaj me gji. Kjo ka qenë një sukses shumë i madh. Edhe kur jemi te ekspozita, një foto vlen sa 1000 fjalë, edhe pasi që nanat kanë ekspozu fotografi në grup, atëherë ka ndodhur një fushat virale, ku gjitha nanat tjera kanë postu fotografi dhe janë motivu, do të thotë. Pikërisht kjo është ajo që po arrin grupi, po kretë këtë po e bëni falë kohës për kushtimit tuaj. Unë e di që unë ka ndodhur një herë në 2 natës kam shkruar në grup, edhe ti edhe Fitesa dhe të gjitha ato nana tjera kanë qenë shumë aktive. Unë deri në 2:30 kam pas mbi 30 mesazhe. Kjo i vjen që të gjitha nanat janë përkushtuar me ndihmu njëna tjetrën, e sidomos edhe të gjithë, edhe ju si staf i menaxhimit të këtij grupi, por edhe mjekët që i keni angazhuar. Unë sinqerisht i motivoj edhe i propozoj gjitha nanave të jenë pjesë e këtij grupi. Përveç përfitimit nuk ka diçka tjetër që mund të marrin negative atë. Kështu që unë sinqerisht jam e fat jam krijuar edhe një urë mes mjekëve dhe pacientëve, mjekëve vullnetarë dhe përkrahës sikur doktoresha, për shkak se ka nana të cilat hezitojnë
ndoshta ta marrin këshillën nga një nanë e re. Siç jemi ne administratorët, Fitesa, Azra, Don, për këtë arsye në mënyrë që me forcu domethënë këshillën edhe për dilema tjera më të rëndësishme dhe më të vështira, ne kemi angazhuar mjekët cilët me vullnetin e tyre në momentin kur ka nevojë na përgjigjen vazhdimisht me shkrim. Po, kisha dashur me lidh ndoshta. Edhe pa e bërë ti pyetjen. Doktor Agroni e përmend iniciativën institucionet mike të foshnjës. Do me thënë, kjo është një rrjet globale, cila ka filluar dikon viteve të 90-91 për herë të parë, dhe ekzistojnë grupe në nivel global që edhe Kosova ka grupin për iniciativën spitalet mike të foshnjës atëherë, tani është institucionet mike të foshnjës. Gjitha maternitetet pothuajse janë certifikuara edhe bëhet rivlerësimi çdo 3 vite lidhur me standardet sa po plotëson apo jo. Asamblea botërore e të ushqyerit me gji për çdo 2 vite jep rekomandime lidhur me mbas studimeve që janë bërë për atë periudhë kohore, a ka nevojë për ndonjë ndryshim apo nga të gjeturat, nga studimet që janë bërë lidhur me të ushqyerit me gji. Ekzistojnë pra standardet që u përmenden, ekzistojnë 10 hapa për të bërë një institucion mik i foshnjës, duke filluar nga rregulloret apo ligjet që duhet shkruan, mandej vëdësimi, trajnimi i punëtorëve shëndetësor, e gjitha ato hapa që nanës do me thonë, t'i jepen informata derisa është atë zanë, t'i jepen këshilla mas lindjes, të vendos, do me thonë, të respektohet zinxhiri i grosht, të mos i jepet qumsht artificiale ose asnjë ushqim tjetër prej laktal, të mos përdoren cucla të mashtruese apo asgjë tjetër. Edhe hapi 10 është njëri prej hapave që thotë formohen grupet përkrahase për nënat. Praktikisht grupi i rinës me Fitesën ideja është ajo e njëjta. Në shumë vende të botës ekzistojnë grupe përkrahase që nënat pas daljes nga spitalet e dinë ku të kërkojnë ndihmë nëse kanë vështirësi me të ushqyerit me gji. Se shumica e nënave nuk kanë probleme dhe vetveti ju shkon mirë të ushqyerit me gji, mirë po disa kanë probleme madhore që shpeshherë një ndihmë e vogël edhe një sugjerim mundet me ndihmu shumë. Kështu që kjo e ka luajtur rolin me të vërtetë përkrahjes, përndryshe nanat nëse ka nevojë mund të drejtohen maternitete, gjithmonë është dikush që mundet me ndihmu me këshillu edhe çfarë do kohë. Komoditetit nga shtëpia është 24 orë aktiv edhe Atëherë në vendet të tjera për çka ato që janë më të zhvilluar se tek ne, sa i përket Gjidhënjes, edhe ata kanë ngecje. Në histori kemi sjellë statistika se sa është përqindja e Gjidhënjes nëpër vendet në botë, të cilat janë vendet të cilat e përkrohen më shumë dhe aplikojnë Gjidhënjen. Për 9 muaj, një nën e mban fëmijën e saj në bark, duke ndihmuar të zhvillohet. Në momentin kur ai lind, varësia e tij nga nëna nuk përfundon. Është Gjidhënja mënyra më e mirë për zhvillimin e fëmijës, duke i dhënë atij ushqim perfekt që i nevojitet. Numri i grave gjidhënëse në botë viteve të fundit ka ngritje palë promovimit të këtij procesi magjik. Peru mbetet ndër vendet që fëmijët kanë kënaqësi të madhe të ushqehen me qumësht gjiri. 71% e grave në këtë vend e aplikojnë Gjidhënjen. Malawi, njëri ndër vendet me numrin më të madh të grave të prekura me virusin HIV, promovimin për ushqyeshmëri adekuate të fëmijëve e kanë pasur më të ngecur, si pasojë e rrezikut të bartjes së infeksionit tek bebet. Por, fatmirësisht, është vërtetuar që vetëm 4% ka shans të bartet virusi përmes Gjidhënjes. Kambodja, Solomon Islands dhe Nepali janë vende ku, në vitin 2000, vetëm rreth 11% e grave ushqenin të vegjëlit e tyre me qumësht gjiri. Për gjatë viteve, ka ndodhur mrekullia dhe tani ky numër është rritur në 74%. E vendi i cili më së shumti ka gra të cilat janë gjidhënëse është Ruanda, ku 90% e tyre ushqejnë fëmijët në mënyrë natyrale me gji.
Jemi këtyre në pjesën e fundit të emisionit Familja Ime, jemi duke folur për Gjidhënjen. Ajo është pjesë minutat e fundit, i pam edhe materialet e gjitha aktiviteteve, çdo gjë tjetër. Për fund, doktorish, ka nana të cilat momentin që fillojnë të ushqejnë edhe me ushqime solide fëmijët, e kanë dilemen a duhet të vazhdojmë Gjidhënjen, a ka mjaftueshëm të mirat përfitime ende qumshti i gjirit në bazë 6 muajve. Deri në çfarë kohe mund të ushqejmë ne fëmijët? A ndryshon qumshti? Organizatës botërore të shëndetësisë, pra janë që foshnja të ushqet 6 muajt e parë të jetës ekskluzivisht me gjë, që nën kupton pa i dhënë asnjë pije tjetër, as shtesë kur farë ushqimi tjetër, duke vazhduar me të ushqyrit me gjë në vitin e parë të jetës, normalisht duke futur ushqimet solide, pra çullnat që ne i bojmë nga ushqimi i familjes, i përshtatur për moshën e tyre, vazhdohet edhe në vitin e dytë të jetës edhe më tej nëse dakordon nana me foshnjën. Qumshti i gjirit në vitin e dytë të jetës është një burim shumë i mirë i proteinave, i vitamineve dhe i gjithçka materieve ushqyese që ndodhen në te. Rreth 70% ja plotson nevojat për vitaminë A. Qumshti i gjirit ka hekur, i cili është i cilësisë lartë, që është i resorbueshëm rreth 50%. Qumshti i formulës ka hekur, ndoshta është i pasuruar deri në 90% me hekur mirë, po vetëm 10% përthithet. Prandaj preferohet edhe për nanën, do të jetë më mirë, është gjithsesi më mirë se të blehet qumsht tjetër, qumshti i lopës që mund të më rrit rrezikun e ndaj alergjive të ndryshme, smundjeve astmatike, më mirë le ta thith qumshtin në nanës së vet. Nana le të ushqet, familja ushqet, ndërsa foshnja zhvillohet shëndetshëm. Faleminderit shumë, doktoresh. Unë e di që ka dhe shumë që kanë është e kishë. Një diçka që nuk e prekëm, ndërsa kishte me qenë shumë, kodin e marketingut. Doktor Argroni e përmendit ligjin e të ushqyrit me gjë, aty përfshihet edhe kodi i marketingut. Më thonë, të gjitha kompanit, korporatat i reklamojnë produktet e veta, normalisht edhe zavinësuesit e qumshtit gjirit të tentojnë që ti reklamojnë produktet e tyre. Shëndeti fëmijëve është reklama më e mirë kur e ushqejnë me qumsht gjirit, sepse prandaj është kompanit të cilat prodhojnë qumsht formulës janë mjaft agresive dhe mund të luhatin besimin e punëtorëve shëndetësor, apo domethënë mund të reklamojnë jo në bazë të asaj se është e preferueshme. Ekzistojnë rregulla të cilat janë të parapame për tregtimin e zaventuesve të qumshtit gjirit. Për arsye se edhe ato janë një prej faktorëve që luhasin besimin e nanës se ato munden apo nuk munden me ushqim me gjë. Faleminderit shumë, doktoresh, e di që kemi ende me fol, por do të shifemi prapë në emision tjetër. Gram, faleminderit shumë për prezencën, edhe ju përgëzoj për punën edhe një herë. E po ashtu një përgëzim të veçantë kam edhe për gjitha nanat e grupit, specialisht për ty, Fitesën edhe Oazrën, që bëni një punë shumë të mirë atë ngrohtë. Faleminderit edhe juve me që keni qëndruar me emisionin Familja Ime. Emisionin pas pak mund të gjeni edhe në rrjetin tona sociale, në kanalin tonë YouTube KlanKosova Official, edhe në Familja Ime në KlanKosova në Facebook. Deri në takimin tonë tashëm, mirëmbëjtje.